Gjatë transmetimit live të një emisioni në Ukrainë, deputeti Ukrainas Ignor Mosiçuk është konfliktuar me analistin dhe ekspertin e shkencave politike Aleksandr Semchenko. Shkak dyshohet të jetë bërë tema në lidhje me Rusinë dhe ndërhyrjet e saj në Ukrainë. Deputeti Ukrainas akuzoi analistin se paguhet nga lideri Çeçenis Ramzan Kardinov për të bërë propagandë për Rusinë, ndërsa Semchenko reagoi duke e quajtur deputetin të sëmurë mendor, çka bëri që ky fundit ta sulmonte analistin.